piace. Dino, urdhëro! Ja dhe një tjetër. Po, po. Më shpejt, Dino. Më shpejt se do të jap nga një stem. Nuk doam stem. Ke buk? Buk s'kam, pa luaj duart. U lodhëm. Hajde, hajde. Hajde, nisu. Ecë, për parë. Bravo, Djeva, bravo. Kujdesë mos u shpëtoj gjë. Mëngjezi do t'a gjej qytetin pastër. Hajde, forca, Djeva, forca. Sinjor, si? Ma ke ko za falë, diskraciato. Qke, qke? Si shkam, kush të fata fshishte? Tina fe. O, Zot, këta janë idiot. Shpit, shpit sa s'haru komandante. Shpit,
Hajde, forca dhe, forca. Luani duart. Ulojeni mirë të gjitha. Hajde, lëvizni, lëvizni më shpejt. Ajo, ajo lëvizni më shpejt. Vazhdoni shpejt. Mirëmëngjes, fëmijë. Mirëmëngjes, zotë mësues. Mirëmëngjes, zotë mësues. Po ju? Bëja gjinë të natës. Si? Kemi fshirë parullat në përmore, zotë mësues. Ju? Në ngritë nga gjumi, nuk dinim ku në qonin. Jema, bravo, i lumë, i lumë të fëmi, jesë, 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 i lumë, i lumë, bravo. Deshe, përshë më gori sërë. Tali të sërë. Pastoj. Oreks të mirë, fëmi. Dhe ju sot krenohemi, jo ne, por gjithë qyteti, gjithë Shqipëria. Ju bët një pun të mirë. Një gjest patriotik. Sepse i dhatë përgjigjet merituar shpifive të komunistëve. Ju, bitë e këti popullë, fukarejnë të vërtet, ngritë dorën tuaj të bardhë kundër propagandës të tyre të kuqe. Ju lumtë! Popull shqiptar i madhe i vogël ndihmoi bitë e tu në këtë mision të shenjtë për Adem, lajme të brëndshme. Gjirokastër. Si gazetë? Gjirokastër. Forcat partizane hapën depon e të vjetave në fshatin Labo dhe u shpërndan. Lajmet të jashtme. Sa shumë. A mas të ka gënjër këj drejtori me thes? Lirja e ledzuam. Qfar të të bëjmë? Ne nuk jemi partizan. Të t'jekim në një depa. Pse ka lajt i gjenë depët? Pas taj kurse le të dalësh, të pyesi. Edhe unë ashtu them. S'kemi kë pyesi. S'ka në shakarë ato. Pyesi unë alinë. Që, po fëmijë t'i fusin në burë? Nuk e ti në basë. Ja që, ne t'asht e quen me komunistë? Duhet bëjmë be që zoti të rekojmë njëri ju. Qëfar beje të bëjmë? Për shpirë të nëmës. Për shpirë të nëmës. Ju atje!
Parullat i fshit. Por roba të uaj nuk i kini pastruar. Si dhe lelua sot në mëngjes? Bëja gjinte natës, he? Apo bëja gjinte kuesturës? E lelo? Edhe kësho shkon zoti mësus. Shkon. Bile më mirë. A dëgjoni që thot Naimi. Shokë, kemi në mes tënë shumë armiqe tradhëtorë. Po po, mos u qoftë të thënë, veç që s'kanë gjë në dorë. Hiqni dorën, hiqni dorën, mblidhni mendet turpëroj, mos u bëji tradhëtorë, se pastaj do të pendoj. Ju pëlqeu? Mirë. Filloj mësimin se minuta shkojnë. Tu, lexu. Il popolo italiano Non il popolo, ma il popolo. Ancora una volta? Il popolo italiano. Dio mio, stai o non stai attento? Il popolo italiano, il popolo albanese. Siediti tu con me. Un altro, tu. Si është puna? Ne na morën me pajisht, zoti mësues. E di. Por i dëgjon arajnë dhe na lën pa bukë. Nuk e frikë se atëm drejtorit këto? Jo. Lidhim besën. Si thot Naimi, mos u bëj tradhëtor, se pastaj do të pendoj. Vërtet ju detyruam. Por duhet të dini se ajo që keni bërë nuk ishte punë mirë. Po, zotë mësues. Këtë duhet ta kuptojnë të gjithë fëmijët. Mirë? Po, zotë mësues. Shkote. Minga dalë, mëri, prapë. Minga dalë. Su bëjt rafëtore se pasaj do të pëndosh. Qëfar thua, mëri? Zotë i drejtor. Do. Sot fëmijët ishin të lodhret për jumë. Janë Hile Qarë dhe Dembela. Shiko, kini mënyë se do të vënë lojë. Nuk e besoj. A bide me ju që këne rënda akord për një fundë të tjilë. Qeveria ka plot mundësit të tjera. Sigurisht që ka. Këtu është fjala për mobilizimin shpirtëror dhe fizik, mime në luftë kundër ideve të turbuluse. Atë që prishën bërë me dorën e tyre do të kenë më vështirë të shkruaj nesër. Nëse mos arroni se ata hanë bukën e shtetit. E këtë gjë duhet të justifikojnë plotësisht. Fund fundit, një natë pa gjumë nuk është në gjë madhe, apo jo. Më falni, po unë flasim mësues që duhet bëj detyrë. Kurse unë jam drejtor, edhe kam shumë detyrë. Salve. Yatın. Yatın. Yatın!
Bardhi! Ti atje! E gjë këpucët ti! Kemi thënë futbol të luani pa këpucë! O, për Jezu të ta! Le t'jesh! Oj, ne e bëm parat këpucët ta! Ti te porta! Po i mbasi të më thua, shë? Si o nëzë të stabri! Apu! Cigare për ekonomatë! Përsh dorë, ikni! Të në dy gjela? Jole, të gjej kujtë stari, ashtë të ajo në drurën! Përsh ndaluar! Pa ne vim shpejt! Jo, se i kapin komunistët! Pse ti kapin komunistët? E di drejtori atë punë. Ku gjithë përra? Në rojnë i plakë? Pa dale? Po të bëni tre gjela, jole? Mirë. Na, Meri. Nuk duha. Meri, Meri, se ka punë të rëndë, je lodhë. Po kjo? Në ka sjellë drejtori, në mësonë këngë italiane. Që mundë në mirës tjetë, në provojë zorat. Se e radhë shpëtohë, se e mëroja. Dali që kja është? A më që bërë? Pio! A më, si e? Ha, si e? Mirë. Keni dalë ndonjë ditë? Ka të razjera, thëmë. Ka të ka. Leo, kam pritur, kam një sekret. Pa? Kemi vjedhur një trak. Vjedhur? Ma qonë një natë me karabinjere të fshinin parodhët e komunistëve. Aty e vodhën. I fshit? Pa ta që i kanë shkruar, kanë rezikuar kokën mërë. Shti bënim në më, Leo. Hajt mjaftë. Që betratu? E kemi fshehur. Ne deshëm të bënim ndonjë gjë, por zinë është të bënim, prandaj të kam pritur. Mire, shojmë të bënim. Gjo, kush vjen të kjo drejtori juve? Vjen të italian. Kur, ditën apo natën? Ditën. Natën vjen vetëm një burë. Sa e qëri vonë drejtori në shkollë, vjen a e burit. Si është? Nuk e di, nga largë e kam parë. Shikoj edhe mbaje mend, mirë? Po shtë duhet ju ajë burri? Po, më duhet se është burri mirë, prandaj. Mos e thua njëri, jo? A shok vetë nështë? Jo. Po ne nuk dhe të bëjmë gjë? Do bëni. Ledzoj o traktin e tyre shokve të ngushtë dhe... Ja ledzuam! E po mirë atërë, ato që të traktu ju va thoni dhe të tjerëve. Puna është që gjitha urejnë fashizmi. Po tjetër. Bëni këto një. Ja që! Do? E ke shok? Aha, është Lelo. Po të japin do njëherë liri dalje, kalo nga shpije. Mirë? Hajtë mirë pafshin. Mirë pafshin. Ditë në mirë, Leo! E, jo Leo, Lelo, ditë në mirë! Për ishë punë, hajtë mirë pafshin. Ti ja the emrin? Aha. Shta pra të punën. Pastaj. Na lëpje. Sa vete kanë lëpje? Për shpirtë në nëtë vetë mund. Që këti ta mamë të? Po më shipo, njësoj si vla. Kure ke si vla, përse të lektu? Së është puna jote? Sha ka bëra dhe ti si ndzesh. A ka sori të vinë me? A ka sori të vinë me? A ka... Zënjusha Balandri nuk është fort e knaqur nga ju për herën që shkoj. Tregoni të sjellshëm dhe mëse mërzisni. Aq më tepër që Zënjusha i do shumë fëmit. Në mënyrë të veçantë juve që jeni jetim. Ankesa mos të ketë më. Kush të bëjë zhurmë të dënohet? Stella, mund të filloni. Kur të maroni, dalim bashkë i presë. Grazie, Luigi. Ciao. Ciao. Gati? I lutem. Ju lutem juve. Hop. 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 H
Op, që shkëlloj! Gjalloni. Urdhëro. Ma bëjtë lutem pak brumë të hollë. Po. Zoti Stavri, po shpërdoroni bukën. Edhe ju mielin. Për punë të shkollës e duhet. Edhe unë shkatësoj fëmijët. E peja të cilë ku italian? Jo, nuk e kam parë. Na prishi lojën, hoqë i riskur. Mirë bërë që e prishi. Kej nati se si zotit ka pëshasin. Qenve u i dhe të buka ashtu, nësë jam qenë. Kujti këtu qenë ti? Nuk thash ashtu. Më the, po qenje vetë, bashkë ma të. Jo. Ume, je vidi peshtë mira. Një, dy të mira thash. Tre, katër, pes, jashtu. Desh të rrinjit, ja u rratë. Ti gjoni këtë, unë dua vetëm rregull dhe disiplinë. Ti këput qafën. Se ty ta treguaj unë atë Johan tashti. Aty. Ashtu. Jace. Shëndete, Bamirsen. Faleminderit. Sigurisht që gazeta do të ketë mirësin të përmendë gjesin tuaj. Ne nuk do të harrojmë të informojmë. Ne na dhimbëson fëmijët. Nuk dyshojmë as pak, zonjë. Im shoq ju dërgon të falë. Transmetoni mirënjohjen time të thellë. Faleminderit. Miropafshim. Miropafshim, zonjë. Mirëmjes. Ka marrë të marrë jaqën, jaqë e malën, me qënë se është dhe fest. Êshtë a i që dënua pardje për raje. A, po. Nuk mund të merë, është dënuar. Po, mos i garën gjë një qafë, zotë i drejtorë. A, kështu nuk nërëshim gjë, djelosh, ju duhet të qartoni. Po, fëmijën ato. Jo, djelosh, ne shojmë të kata të artëme në Shqipërisë. Dhe kësaj të artëme ne po i vëmë themelin në një kokë. Unë jam puntori i thjeshtë. Kërish se je puntori i thjeshtë. Zotë i drejtorë, unë do të qartoj. Dënimin e mori. Dhe në dëshkohet akoma më rëndë, po ta përsëris, më të i dhe të ta flakim. Ka plot fatkeqi na lutem për t'i pranuar. Mirë se vini, zonjë, si gjithmonë në këta vërë. Si mund
ta rojnë sot kryetor. Për shëmë edhe pa mirësën. Sa të janë mirë. Besojmë se gazeta do të ketë mirësin të përmëndesin të uaj. E nuk do të havajmë të informaj. Që janë të gjithonë sot kryetor? Miru pafshim, zojnë. Miru pafshim. Po, kështu djelosh. Vetëm këngë si mbretit kur vizitoj institucionin ton, shprehu konsideratën e tij të lartë për punën tonë të lavdërueshme. Sigurisht, ky është një nder i madh për ne. Ne do t'i ruajmë fëmijët nga mendimet turbulluese, dhe do të kultivojmë tek ata idetë ndritura të fashizmit, pa të cilat mund të kenë të ardhmë as këta fatkeq. Për mua qyteti është i efektuar dhe fëmijët duhen mbrojtur. Disiplina e fortë është garanci, pra qortoni nëse Zoti drejtor. Zoti drejtor. Çfarë do? Ja, ti marr edhe unë këta të tre. Zotrin të marrin nga një, kurse ti tre, s'ke bukë për vete. Kësaj. Mirë, merë. Meri, po duhet i në orarë, mos kemi fjallë. Pse zihesh me shokët ti, eh? Nuk isha falë, a im shaha dhe më qëlloj. Ja pytit gjithë për deshe. Si thamë herën tjetër? Nuk i mjafton kujdestari? Pa i shaha dhe mësusi më lio. Shumë keq ka bërë. Dhe dënuan? Ishe? Më bërë që dëgjoj dhe dënglat ati fashistit. Qërësa! Qërësa! Hajtë mërët! Shporën ju! Qërësa e një vetë! O qërës! O këpët! Do t'i bëjë turisht për shetë! O qërës! Nuk më thëjë për atë buri. Nuk ka ardhë. Lio, a të them dhe shokve? Më pysin se që këti qërin drejtarë. Si të them? Mirë thuj, veç ki kujdes se këto punje më rëndësi, pra ndaj... Që këti? Më vure në halë dhe me nënë. Nuk di që them. Të kujtoj më si e së mura, më skandon dhe një gjë. Nderimet e mija, zonjë. Stres, mi stres. A ju kujtoj taj buri që vjen natën të drejtori? Po. Më ka thonë Aliu që ta ruajnë. Pra, ndaj e rinje ti në dritare. Po shpirtë e nësa e shpion, kush e ti që thot dritorit? Na pas kanë filluar u qinë këta. E, ja, qke? Na përqenë, na zhvillon mandjen. E, se na shkrivit. Do të pajtojt, pra ndaj fletë. Po mirë pajtojt. Do pajtojnë, se më tha dhe Aliu. Ashtu dhe. A, mja. Ik të. Bërë dhe rënë. A, ti këtë në mjaftë. Ik pra. A, të është të mjaftë, ti. Lua kujtjo!
noni, mi se rishishtje, papi qofte, urnoni! Oja, se mu staj veqej, urnoni, mishteri, urnoni! Më mbani, se po bie. Po që bëni, mor lumë, që bëni, hajt, hajt. Bëj unë e sapin, aty u prisni, ja? Mos u largoni, dëgjuat? Mirë. Hajt, ik, hajt, hajt, ik. A më jaqë pajtoni? Le të flasim veti parë. Mira i të afroni. Bardhi pajtoni. Nuk du pajikane. Amaj. Ma plase për të folur. Un plase, ti plase. Dhe ato shkudat e kujdestarës ti arroj. Po shti bëja unë, si shti bëja. Mos qëllore. Do të fuqe dhe ty mbo drumë si në futi mua. Unë e madhe. Buk më punë shokë. Gjithë dy qa. Mirë, mos u largo, merr një copë të bardhë dhe mbuloje viktimën. Sigur. Kush ishte? E njihni? Ne jemi tjetër morës, nuk njohim njerin. Po po ta shihni, e njihni. Zot oficer, zot oficer, zot oficer, ta jemi mua zot oficer. Jam ekonomat tjetër morës. Ti je pe kriminalin. Jo zot oficer, un isha në dyqan, kam sjellë pusë vjetra. Po ç'më dërdodhit atëre? E ti, merr çojm kostum. Ta shpërdit se zi, jo tash. Si do ta bëj furnizimin un tani? Mos u largoni ju tash. Pa buku të fulë. Mi jep emrat atyre që ishin berberhan. Sigur. Zoti i lidhë jo pa. Zoti kuestor, ata që ishin berberani sot, si edhe ty punëtorë të bashkisë, një tjetër ka ardhur vetë. Të presim. Si ërsi? Luigi, mund t'i marrësh. Po t'jetë nevoje, të rasim prapë. Ju faleminderit. Dilni. Sandro, keq, shumë keq. Po të vazhdoj kështu, një ditë do të mbaj kurorën për ty.
Ose unë për ty, Luigi. Ciao, Sandro. Ciao. Të parin atë që ka ardhur vetë. Si, jërësi. Fis che sasso il nome squilla e ragazzi lì. Ti lutem? Edhe njërë da kapo? Tre? Quattro? Fis che sasso il nome squilla. Mjaf. Ju lutem fëmi, vëmendin këtu tek duart e mia dhe mos bisedoni me njëri tjetrin. Para kush bën zhurmë aty? Ha? Gati, gati. Fiske. Tre. Quattro. Fiske. Në mashkullora e voli gjergjime e goja. Joni! O, Joni! O, zara. Vyllet e shkretën të. Aha. Që si ju atje? Vëmendjen fëmi, edhe njëherë nga fillimi. Tre, patro. U kisha frikë mos toshe gjithomi, e gjithë, e duajti shumë mirë pjesë. Lërë e gjbati kur si shi dhe një. Fillim u trëmëm se na erdi pa pritu, po pastaj, hiq. Të gjithë me në gjithë, vetëm me. U më them ti punojmë dhe një gjë kujdestare. A ishtë më i keqi. Kini për të parë gjithë dhe të knaqen. A? Fiske sasso, il nome squilla, e i ragazzi di Portoria, e i treni di Vanilla. S'marin dhe shtë ndryshet të dhërësh. Ju lutem, fëmi, vëmendjen këtu. Edhe njërë nga fillimi. Tre, kuatro. Terapie, ore në mashkullora. Stop, po që mëndem. E folice. E pa mundur të bashoj. E pa mundur të bashoj, e pa mundur. O, Lëmi! Lutem, vësi ka e njësë. Nuk ka mundur. Lutem, nuk ka mundur. O, Lëmi, djemë, dhemi. Oloni! Oloni! Për që nga bërë, më bërë, Oloni! Nuk po marë, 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 Oloni, Oloni, ti nga bërë, Oloni, Luigi, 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 pasat e angre një dytë mirës. Në matë që kishtë një dorë të rëna i surrat patatja, po së mërdit e ota gjire i. Po, po! Mund që kokot, nuk vjena i posje drejtori. Hajtë bje, që t'i zërë gjumë i shpejt, ku e ke spangon? Në një stëk. E, jo, bje, duaj i dritë, se do prende! E, në prishë, prishë! Qejtë kjo dola, mua më takon me liqë, ti që keqë më fëtun bashtu? Po, drejtorit, ekonomatit ti takonë? Si kam parë në një herë të hangë këtu ata. A, stavri me defterë! Gjitha ato që nuk janë fëmit, ata i fusin në gjep. Pale, më shqytet edhe patriot, jam para të qeveris Loni. Po, nga të tjerat nuk fitojnë, thua? Nga ropët, nga këpucët, more nga sapuni fitojnë, e kush i kontrolo? Janë një ti me gjëfer, nuk bën. Nga një anë bën me dru, i që dhe bukën nga nga tjetër. Po sa është ajo shkret nërë? Ja, ka qështë. Janë dhe maskarenja ma. Po staj. Drurin e do kjo milet, ndryshe t'i për në qafë. Merë vesh një rio dhe me t'njera. Merë dhe nuk merë. Sa për punë në stavrit, ti me hamën djekë. S'ke pargje. Loni,
punën e kemi të mirë. Drejtorin të mirë e kemi. Kjo Italia po në regulonë ca. Hej, do bishte për në një kotë. Ja, ja. Natë e mirë. Natë e mirë. Do bishte në bëllu i Jo. Ti hikë, ca. Pas të në Gjum, kafjera! Do t'i duket përëndia kungu. Dhe moje pëndilja, moje qefshi, moje fshi në daja kërënë. Daja lede moje ko bandi, bandi lede njohole. Qafir. Mua? Kokën. Kokën kam për të shtypur. Thënë nuk do një të regoni, ha? Për këtë dyshon. U flisni, more djenë, se në lodhët. Një dru i shtrembër është aji. Flisni se keni për të ngrënë dhe bukë, bëti ore mësimit.
kur dhe të shkret ose na plasë. Merë një vesh apo nuk merë një vesh? Ne të veshim. Të mbathim. Të ushqim. Të japim dhe dije dhe ju të na hidhni nga shkallët. Mirë atëre. Ska buk deri sa tregoni. Prijashta! Fori! Fori, mas kaconi! Fori, tuti! Fori, ti kui! Fori! Fori! Farabuti, fori! Fori, piti! Fori! Që kam vërë, mërë sëmëga. Përse më sakatuat kështu? Jo, unë zoti kujdestar. E di, mërë, dhe di. E ke qenë dihmoni urtë. Po kush më allo dhimë mua? Nuk e di, zoti kujdestar. Po pse të apsojnë të gjithë përshkak të njerit? E? Ta më thuaj, kush më allo dhimë? Nuk e di, zoti kujdestar. E di qëfar sullo? Po me ndohu njëherë, dhe kur të dalish nga shkolla, hajte më thuaj mua. Po unë nuk... Po me ndohu njëherë, me ndohu. Lonim! Urdo! Për nesër nuk do t'kesh furnizim, do konsumosh të të sotmet. Drek dhe filove? Ja. Në regull. Atere dhe gjo. Para tre ditësh, 5 fëmiju dënua pa drek. Plus 2 djeshmit, 7. Shtoj me dhe 20 dhe... Shbën një kështu mërës. Që janë mërë këto dënime? A keni zemër ju apo nuk keni? Këto mos mi thuj, mua unë defterin kam. Shtoj me dhe 20 drekat e fëmive që morën pas anikë për sevap, 27. Në furinzimi për pas nesër, këto të zbriten. Në regull? Në regull, në regull. Zoti Stavri, po sigur ti hajnë fëmit, racioni i tyre është. Pastaj ti në i fitim nuk e. Vërtet unë s'kam, por ka qeveria. Êshtë lukë, Loni, jemi apo si jemi patriot. A, mirë, zoha. Më doli nga mandja. Më duket se e bën vetes. Hiç nuk e bën. Kjo për të parti se të bëhet kujdestari. Pun. Ky është aksion. Në aksion mund të vritesh. Ne nuk në vrasin, në lëmë pa bukë. Më të vegjli ty në mencë. Haj. Në radhë. Ajo kështu, jo rëmuj, në radhë, në radhë, në radhë, në radhë, në radhë, në radhë. Jo ti, ti ke vetë në lëkur, ti pari ti. Ti s'qapë. Ti s'qapë në ndej. Ty aty, api rrugën ti. Ti, nga dalin, nga dalin, tham, nga dalin, jo kështu, me radhë, kujdes, kujdes, a, shtu, ti. Zoti Qafer, jem një ti, shkret, gjyna. Po, moj, punën të ndë ti, s'kan hedhër ty nga shkallët, kur të të hedhin ty, atëherë la posimi në. Ti, ti këtu, apë rrugën edhe ti, tërë, a, shtu, ju të tjerë ngrohën në djelë, hajë. E ne për i natë, halozi me topë, hajtë. Shtiti me bardhin. Te ka qitë, te. Qitë, një, dy, tre, qitë, një, gongë, tomë, deni, leno, lepsi, gjergjë. Letë fut e tiri vend tim. Hajde, e, bëni porë dhe më jetë topë, e. Elio. S'kemi. Eqë.
Nuk do bësh një gjira? Shkje kështu ti sot? Ti e komunist. Kuj ti revolin? Cilin revolin? Ama të që vrave italianin. Kush e thati ti? Të pash vet. Jam kalove mu këtu. Në namorë në kujstur, për na. Ise s'kam shumë. Hajtë se t'kam unë. Shikoj, shikoj, aman. Mas kërcone! I pa që jo më dele! Para puto! Lio, Lio, bëm dhe një aksion. Pa? Rëzuam kujdestari nga shkallët. Bërja la me zhume, po vetë në dorën vrat. Kujdestari? I lidhëm një spangot e shkallët. E pas kërë i dëmtua rëndë fashizmë. A më pëse ta dhe shihyrë që kere vole tjede. Pritore. Po si kur t'kishtë t'yri qafën? Po në atë dishëm. Jo, orë. Pse si kujton t'i dinë rrugë dhe veshje? Vritën spionë të rezikshëm, po kur dronë partia më? Po i spionë është. Mirë, mirë, po kanë si rakë të punë. Ne për këtë në lanë tërë ditën pa ngrëmë. Na se dhe sharova farë. Nuk ta tash për të. Mirë, mirë. Do ta arë pas tërë. Po më mërzitë? Ne deshën bënim dhe një gjësi ty më lio. Po ju detyrat e kishit? Apo keni haruar fare? Nuk ardhëm, vazhdimisht dhe imëror. Me gjitha të ju lumët, se këto punë duan guxim. Po për shdo gjithë të red, duhet të pyesni. Mora vesh? Ashtë. Duhet disiplin. Qëke e së përqene? Na i thot kujdestari për ditë këto fjatë. E po i hyre kotë kësaj punë. Më mirë kisha thënë kujdestur se krimineli ishtë alihim, a kom shiu i. Aja. Mirë them? Mbyllë. Kështu si them unë? Mbyllë se të hodha prap. Rria ty se e pa ngrënë, s'ka fëqim. Që vjeti të trombi italianët? Maskalcone! Dove ricorderai për tutta la vita! Po unë nuk di gjë dhe zoti kujdestar. Për shpirë të nanës nuk di gjë. S'kam parë gjë. Mirë. Ljosur. Ti nuk jesë gjë ata. Do të ashtë njërë? Në? Ullë ti. Merë ullë. Po unë nuk di gjë zoti kujdestar. Do me thënë më bën mirë mua ta që më hodhën, e? Po zoti, jo zoti kujdestar. Mirë, Zullo, e zëmë se ti nuk di gjë. Mirë, për ti, mund të marrë i rëvesha, pa. Si thua? Pa ta nuk për thonë mua, zoti kujdestar. Me për të nëzikua me marrë i fred atyre. Vije fjale jo thua, shtu, mirë atëm kujdestarit, i lumë të ati jove. Nësta i afrosh njerë njerët, i afrosh tjetrit, vanë peshe dhe gjonat e gjëtone, për në mi thua mua. Hati. Nuk marrë, jam e së muarë. Po mirë, kur të marrë juri, hajta. Shkot është ti dhe bëja shtu sot të shonë. Ti e do ku të starin të nda po jo. Yes, I don't.
shkena, fe. Nuk me ndon. Pse? Nuk me ndon. Por më të vëhet, se kur të vëtë. Qërë zë? Nuk si të doli të nuk kujdestarë. Në thua, shtë ka bërë kujdestarë? Do, jo, mund të vëhet, së fjumë, shokëve. Të marrë vesh kush e odhë, të t'ja thëllë ati. O, jo, si unë është vëhet, sa në poshtë. A që mirë ja bëmë qenit, kur së të u kohë. Ja, më sja. Më jasë në më të bëjë që ramonë. Me dhe, ma e nuk e kapi ua. Me ka, mua. Me të kapi, në nuk dinë gjë. Basë e shërzuar vete të kanë gjeri në atin të këne. Nuk e shërzuar. Kë e diti? E di. Në në pash kush doli mbro. Po nuk të regon. Dhe kush të regon, është i poshtër të spion. Në spion nuk bën. Letë më raj, letë më bëj që të doj. Po të raj sullo, ne ja punoj më keq. Oj, të punua! Kujdestar, surat patate, mirë ta bëm, zotri state, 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 kujdestar, surat patate, mirë ta bëm, kujdestari! Flini, ju dalë si në ndër gjemë pasanikësh. Nuk do një të flisni, e? Mirë atere, edhe për sot nuk ka bukë. Prefra! Do mu! Prefe! Si në zëtërëte? Dijo këtu, lodrat me mua lëri se të marrë shpirtin, edhe pse s... Po t'ja pa fat deri në darkë, të ngrihesh ka shtrati të vishet në thuash, edhe shiko se nxjerrin kjo sën fjallet të kupus qafën si të zogut. Edhe mbushu. Suora apo jo? Kariken! Iko duj. Kam ka uria. Si e tani? Kemi dy dit pa ngrënë zotë mësës. Në kam dënuar për pun të kujdestarit. Kanë dy ditë pa bukë. Pastaj? Ti qosh deri aty sa të bjerë të pikë nga uria, është krim. Meritoj? Këto janë metodat që njerëzore. A e dini se që kanë bërë? E di. Bukur. Në vënd që ti qërtoni po imroni? Ti qërtova. Si kujtoni, një lodër fëmish? Jo. Një atentat! Edhe për mendimin ti mjërë. Qfarë doni, toni me këtë? Tua them se ju shpesh i merri në mbrojtje duke vënë kundërshtim me urdhrat tona. Kur urdhra shkelin parimet elementare të humanizmit është e drejta ime t'i kundërshtoj.
Kurse sa për atentatit, duhet t'jeni shumë drejtshkurtur që të bëni të tilla lidhje. Unë nuk merrem me aventura kalamajsh. Me se merreni ju dritë gjatët? Ju ndihmoj juve që të prapni qytetrimin që zëfill nga Roma. Jironi me idealin tonë! Përgjigja pyetjes tuaj. Po hani, e? I bëtë mirë. Hani, hani. Shti bëj drejtorit, unë kjesh zemër mirë. Hani, hani. Kujtoni se shtuat ju, e? Do t'a gjej unë atë se s'bën. Nga fundi i dheu do t'a nxjerr. Muat me hini nga shkallët dhe ju dini palagur, e? Jo, jo. Do t'a nxjerr unë atë se s'bën. Po hani? Hani. Interesohesh për Luan Sina. E kam mësus këtu. Më duhet të diqë për një ashkollës. Si fityre e njohë, por në lokalin tim nuk ka ardhur. Dekord. I ndani si pas meritave së cilit. Do t'i kemi parasysh. Atë me mirë. Atë me mirë. Ti që kosh vetë? Do më kapi prap në isë, si vetë lënë. Asgjë. Mëzuri gjumi, thuaj. Shumë mirë, thot Bardi. Mëzuri gjumi dhe pikë. Që më vëqek, më të që. Po si kur shkoj? Frega cak. Hiqë më shko, futja gjumi të dhe.
Pse nuk erdhi ti? Zuri Gjumi. Të Zuri Gjumi, he? Ko që më mundon, unë nuk digje, asë një e nuk digje. Shqq, bëllë kuj, bëllë! Bëjt që për të bërë, unë nuk digje. Oh. Të bëjt që farë kam për të bërë, he? Po qëfar duhet të bëjë unë, thua ti? Ja, si kur të këpër të qapën e të këtë poshtë në këto shkallë, ashtu si që më hodhët ju më. Zotë kujdestar, shama? Bëllë, atërë kush më hodhi? Po nuk i gjë, zotë kujdestar. Në qëfar ti po tale? U bërë ti këtë talesh në mua, ta tregoj unë ty. Unë nuk talem, zotë kujdestar. Ta tregoj unë ty, jeni marrë në shtë qitë, të bëllë, ja bëllë kujdestar e s'ke ku shkon qenë birqeni, jo. Këtu do vish, këtu. Nuk t'i gjësura, zëtë kujdestar. Mbyll dhe dritare, mërti aty. Ka të mundon, s'ke me të. Mos u bëni me rakë, se do vidhe aty. Spion! O, spion! Pasit! Spion! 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 Dikë, sërgë! Ti vem krevatin dirës! Hajde, hajde! Ola, jepi, jepi, sotë! Falë Luigi që të shqetësova. Urdhoni? Këtej. Ky është nga të mitë? Po. Si është e mundur? Po, patrulla i ka thirur, ky nuk ka qëndruar. Po çka dashon rrugë? Nuk e di. Hajde dëgjoj nesër Miletin. Vrasin fëmijët e pafajshëm, jetimët e gjorë. Kujdesarin e thirrët? Po, e thirrën. Që kisha ndërmend të arrinja, zoti kujdestar. Desha vetëm të friksoje që të tregonte për atë punën time. Zoti drejtore e di këtë. Mirë po e iku. Unë i thira, bile ju lutem. Mirë po e nuk ndaloj, doli në rrugë. Aty pastaj patrulla. Unë vetëm krisma të johë, nuk pa zhje. Kujtja mirë të menje, more zoti kujdestar. Gjina, jetim. Patrulla, zoti kujdestar. Të gjithë fëmijët e pan nga dritarit. Po, edhe patrulla, çfarë ka morë, zoti kujdestar? Ai ju iku nga duar dhe ju e ndoqë ta kapit, apo jo? Jo, unë i thira, po ai nuk ndaloi. Nga doli në rrugë? Nga derë, ishte hapur. Apo ishte mbyllur dhe ka përseu nga muri? Jo, jo, ishte hapur, zoti kujdestar. Mirë, mirë. Priti për jashta. Ha, Luigi, si thua? Përse duhet të përgjigjemi ne për të gjitha? Edhe e di që patrulla bëri detyrën, por ama nuk pranon që është shkaktari vërtet i krimit. Ai është kriminali, ai është vrasi vërtet, çun patrulla këtu. Patrulla bëri detyrën, duhet ta përgjigjojmë për këtë.
përpara se komunistët ngrenë opinionin kundër nesh, ta ngrenë ne kundër këtij vrasi se çu është e vërteta dhe nuk po gënjejmë as pak qoftë se bëjmë këtë, apo jo? Zoti doktor. Mirë, thirreni. Si, jashti. Akuzoheni për vrasjen e një fëmije të pafajshëm. Zoti kuestor. Prit. Ju si një kriminal ordiner e keni ndjekur fëmijën. Dhe i përshpëtuar nga duar tuaj është njitur në mur dhe ka rënë me kokë në anën tjetër. Kjo goditje i ka shkaktuar vdekjen. Ekspertiza mjekësore e vërteton këtë. Zoti kuestor. Po te e vrau patrulla, e pan edhe fëmijët. Zoti drejtor, pse nuk flisni? Jo, jo, në trupin e fëmijës nuk ka asnjë shenjë plumi. Merreni. Zoti drejtor, unë nuk kam asnjë faj, po e pash me sytë e mi kur doli nga dera, mbasi nuk e kisha mbyllur akoma. Ju e dini si u sollën ata me mua. Unë kisha të drejtë kërkoja. Ju vetëm keni ngarkuar te hetoj. Zoti drejtor, pse e bëni këtë? Ju lutem shumë, zoti drejtor. Letërisa ako brenda. Tipa të tillë na duhen shumë. Bile kështu bëhen dhe më të vlefshëm. Menjëherë dipet njoftim shtypit mi vrasin e bën nga ky person. Sinjor si. Duke se kështu jemi në rregull. Apo jo. Ju faleminderit. Ale gazeta, gazeta me lajme të reja. Prini gazetën me lajme të reja. Një kujdestar kriminal arrestohet. Një kujdestar kriminal arrestohet. Ale gazeta, gazeta me lajme të reja. Ale gazeta, prini gazetën. Një kujdestar kriminal arrestohet. Ne humbëm një djalë të mirë, të urtë, të sjellshëm. Humbëm një jetim që nesër do të bëjë një qytetar i denjë. Të dashur fëmijë, jemi të detyruar të pranojmë disa gabime. Ne mendonim se u kishim vënë në krye një kujdestar edukator, por në të vërtetë u kishim lënë në dorën e një kriminali ordiner, i natësi dhe hakmarrës, i cili qëllimisht ka thyer urdhra tona për të na armisuar me ju. Ky gabim u ndreq, por u desh gjaku i pasër t'i shoku tuaj që zbuloi natyra kriminele e ish kujdestarit. Fashizmi nuk duron pa drejtësi, sepse është rendi i themeluar mbi drejtësi. Prandaj të keni bindjen se çdo gjë do të eci mirë më tej. Të keni besim tek ne dhe të jeni mirënjohës se përpjekjet tona as kanë munguar, as do të mungojnë që jeta juaj të bëhet më e bukur. Vetë ky institucion, kjo strehë vërfnore, është prej e kujdesit sinqert ndaj jush. Ju keni qenë vetë dëshmitar të asaj që ndodhi sonte. Kur ai i hetur për krim mendoi që sulën e gjor, gjersa ai përshpëtuar nga duart e tij, u rrëzua nga muri dhe humbi jetën. Dëgjuan Krisma. Kush foli? Kush foli? Kush ka dëgjuar Krisma? Ti? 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 A për kush? Ja pra që Krisma nuk ka patur. Edhe që ose ka patur dhe nuk ka qenë këtu, po diku larg. Sot jemi në luftë dhe krizmat janë të zakonshme. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Op,
che sorpresa. Buongiorno, signorina. Stella, e lezove gazetë sot? Luigi, unë s'kam kot lezë gazetë. Filo me njërë, lutem, sot duhet zhurmë, hare e gëzime. Kështu është puna, të tregoj pastaj. Korri të filloj nga provat, të tjerë të luaj në oborë. Zotë i stavri kujdesu pak. Surdon. Stella, pilot, lutem. Ata të korrit, që ndrojnë të tjerë, dalim për jashtat. Gati? Që ne fregja? Tre? Quattro? Që ne fregja? Tre? Quattro? Sna këndohet? Shporu! Po shfashizmi! Lidhi more mëntu, lidhi more mëntu do vitritori, që bëni kështu more? Ledvi, si duam të këngë, në kam vërë shokun. Amani more dhjem. Duam! Amani more dhjem, amani së do mësë nga puna more. Duam! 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 Vaj vatan e mirë mileti, anës detit i palar, anës dritës i papar, pranë sofrës i pangrën. Anës dritës i papar, pranë sofrës i pangrën, pranë dijes i panzën, nga kurishë dhe i dregosur, trupe shpirt i sakatosur. Se që prenë, se që vranë, që shkretuon në anë mbanë, në në thundrën e përdhunës, anës vjosës, anës punës. Po një zë vëngon nga lumi, më buqet, më zjon nga gjumi, se mileti po gatitet, se tirani lebetitet, se përcet, kërcet fortuna, fryet vjosa, derdhet puna, skuqet semani dhe drini, dridhet behu dhe zëngjini, se pas vdekjes, ndriti jeta dhe kudo që mon trompeta ngreuni dhe pjeruni, korini dhe shtypini, katundare pontor, që nga Shkodra, që rëvlor. Marrin në përkëmbë. I mohojnë fisin dhe originën, gjuhën dhe bukën e gojës, e shtyjnë, e pështyjnë, i marrin derin. Kush do të shpëtoj? Vetën do të shpëtoj. Do të thot bive më të mirë, dhiuni në balë. Ja dhe zëmërimi im në dorën tuaj si shpatë, ti dalim banë kësaj pune. Dhe nga këtë qast, popullis është më jetim. Dhe ju, nuk jeni më jetim. Për ju, si për gjithë popullin vuan dhe punon një nën që e keni gjithmon pranë. Ta dini, kur ju lecohet një dhëmbje, kur ju thonë një fjalë të mirë, është ajo aty. Dhe jojnë e fjalën e saj. Në mos da që të shtyjnë, të poshtërojnë, të vrasin dhe të marin derin. Nesta. Shkom dhe në qimë. Hape që.
janë trakt. Fashistët duan të dalin të larë nga kjo histori, sepse kanë frikë nga populli. Po sulon ata e vranë. Dhe kujdestari vegle tyre është. Sot e arrestuan e se lirojnë prapo të duhet. Këto duhet i shpëndani sonde. Me kujdesi më të madhë. Aty flitë edhe për sulon. Kurse grupin, ta forsoni dhe të tregoj të zgjuar e trima. Zotë mësus, drejtori ka vënë një njëri t'ju spionoj. E pe spionin ti? E pash. Ju betohen me nderin tim se s'keni për të pësuar gjë. Midis jush ka disa fëmijë të gënjyrë që kanë marrë nga një dorë kriminale këto fletushka dhe i kanë hedhur në jetimore. Këto fletushka që janë krejtësisht një shpifje dhe asgjë tjetër. Fëmi, po i marrin në qapë sa gënjeshtar dhe aventurier. Ne këtu duhet jetojmë në paqë dhe ujdi. Tregoni, kush ua ka dhënë këto trakte? Unë dhe njerë po ju betohem se s'ka për të ndodhur asgjë. Me që keni frikë të flisni, atëherë shkruajni një copë letër emrin atij që ka dhënë traktet, edhe lëshoni për tokë. Për këtë po bëjmë dhe një pushim. Qartë? Dyshimi, traktet u ka dhënë mësuesi juaj. Të jesh pjesëtar i perandorisë fashiste të Romës, do të thotë për Shqipërinë të ndodhesh në atë aristokraci popujsh, që është gati t'i japë botës një mirëqenie të drejtë dhe njerëzore. Vetëm regjimi fashist mund ta bëjë Shqipërinë një komb kompakt dhe të përparuar, të denjë për fatet më të larta, dhe të zotin për objektivat që vetë historia i ka saktuar. Në njëri nga ju nuk është dakord me këto që thamë. Se ndryshe nuk shpjegohet futja fletushkave të kuqe në jetin mërë. Zotërin, me keqardhje duhet u them se ato fletushka i ka futur këtu njëri nga ju. Nuk është e mundur. Zoti drejtor, këtu jemi në mbledhjen e këshillit pedagogjik, jo në mbledhjen e partisë fashiste, as në kuestur. Prandaj mos u merrni me supozime dhe akuzat kota. Po shtroni çështje që takojnë këshillit pedagogjik. Zoti Leone. Luan. Zoti Luan. Atëherë, a mund të më thoni si kanë hyrë fletushkat në jetimore? Nuk e di. Unë mendoj ju më mirë se kushdo tjetër duhet ta dini. Unë u akuzoj. Zoti drejtor, po shkelin normat e punës për një këshill pedagogjik. Në qoftë se një mësues i shkel këto norma në fshehtësi, pse drejtori nuk ka të drejtë i shkel ato hapur? A nuk është më e ndershme? Ju s'kini fakte. Ju e mbështesni akuzën mbi supozime? Akuzën e mbështes mbi bindjen time të plot. Unë jam fashist. Në qoftë se ju bëni akuzë të mbështetur në bindjet tuaja, unë po ju bëj akuzë të mbështetur në fakte. Ju vepini gjakun e fëmijëve. Praktikoni dënimin në mas pabuk dhe fusin në xheparat. Kështu që unë s'kam si të besoj në drejtsinë tuaj fashiste. Shpifje! Shpifje që ka për qëllim të godas partinë time dhe autoritetin e besimin që ka jo në popull. Sfletojmë dokumentat për kace. Pyesim edhe fëmijët. Ja, këto janë argumenta. Ka edhe të tjera, po të doni. Zotërin, nderin tim do ta mbroj deri në fund. Kjo nuk është një çështje ordinere, por një çështje politike. Jam konsciencë se jetojmë në një kohë të vështirë dhe të kuq shfaqim pa pandehur dhe dëmtojmë punën tonë. I vetmi shpëtim është ndeshkimi tërmuz dhe kategorik ashtu siç na porosit biri ulkonjës Kapitolit. Unë protestoj kundër kësaj farse që zoti drejtor pa pritur në serviri sot këtu. Dyshimet dhe bindjet le ti mbaj për vete. E përsëris, jemi në mbledhjen e këshillit pedagogjik dhe jo në mbledhjen e partisë fashiste. U lutem kolegëve të mbajnë qëndrim. Më duket se Luani ka të drejtë. Ne jemi mësues dhe kemi detyrat tona. Spostimi i çështjes nga ana e zotit drejtor si dhe toni që ta mbledhës më duken pa vend. Bukur zotëri. Ju kuptova. Asi mendoj të zgjidhet kjo çështje këtu, nuk është në kompetencën tuaj. Zoti Luan Sina, jeni pezulluar nga puna. Qysh nesër do të kërkoj pushimin tuaj.
Ti. Ti. Edhe ti. Për jashtë, për gjithmonë! Për jashtë! Ska ma, mbush kupa! Jashtë! Rrugaç! Ado! Let's come on! Mos prinjohës! Vagabond! Kriminel! Mos të shumë aftu! A tjenë rrugë të varitë një skrymba, këtë meritoni ju! Vadit, jashtë! Të pashtër! Si qenë dhe endë një rrugëve! Vrasës në bëni! Në bëngë të përfundonit gjithë! Cilën ju kam folur. Partia një siti ton i ngarkon një detyr të re. Zhduken e a gjeni të rezish. Emër të popullit, jeni në me vdekje.